Çmimet e naftës u rritën të njëjtën, me naftën Brent që arriti nivelin më të lartë në më shumë se një javë, duke qëndruar pranë $115 për fuqi, pasi Irani sulmoi objektet energjetike në të gjithë lindjen e mesme pas sulmit të Izraelit në fushën e tij të gazit në Parsin Jugor, ndërkohë nafta bruta amerikane u tregtua me $100 për fuqi. Banka Qendrore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës i mbajti normat e interesit të pandryshuara të mërkurën, duke parashikuar inflacion më të lartë, ndërsa politik bërësit vlerësojnë ndikimin e luftës Shtetet e Bashkuara e Izrael kundër Iranit. Qatar Energy tha se sulmet iraniane me raketa në Ras Lafan, vendi i operacioneve kryesore të përpunimit të gazit të lëngshëm në Katar, shkaktuan dëme të gjera në qendrën e saj të energjisë. Arabia Saudite tha se ka interceptuar dhe shkatëruar 4 raketa balistike të lëshuara drejt Riyadit dhe një përpjekje për sulm me dron në një objekt gazi, ndërkohë rafineria Samref e Saudi Aramco në portin e Jambus në detin e Kuq u shënjestrua gjithashtu në një sulm ajror të njëjtën. Korporata e naftës së Kuvajtit tha se një njësi operative në rafinerinë e saj Mina Al Ahmadi u godit nga një dron duke shkaktuar një zjarr të kufizuar. Irani lëshoi paralajmërime për evakuim përpara sulmeve të tij ndaj disa objekteve të naftës në Arabinë Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Katar, ndërsa përgatitet të akmerri për sulmet ndaj infrastrukturës së vet energjetike në Parsin Jugor dhe në Salye. Parsi Jugor është sektori iranian i depozitës më të madhe të gazit natyror të botës, të cilën Irani e ndan me aleatin e Shteteve të Bashkuara Katarin. Në anën tjetër të gjirit, Izraeli kreu sulmin në fushën e gazit në Parsin Jugor, por Shtetet e Bashkuara dhe Katari nuk ishin të përfshira, deklaroi presidenti Donald Trump. Ai shtoi se Izraeli nuk do të sulmonte më tej objektet iraniane në Parsin Jugor, ndërsa Irani nuk sulmon Katarin, ndërsa paralajmëroi se Shtetet e Bashkuara do të kundërpërgjigjeshin nëse Irani vepronte kundër Dohas.